Blendi tha pranoi që ka bërë buzët dhe gjoksin. Ti përveç buzëve ke bërë diçka tjetër? Unë e kam bërë dhe hundën, e kam bërë para 2 viteve, por hunda ime ka shkuar në gjendjen e saj të mëparshme. Që do të thotë që nuk ka qenë në punën e pasur rezultate. Pra nuk ka qenë profesionist. Dhe po, dhe unë jam. Në fakt e ke shumë të bukur hundën, nuk e di çfarë ke pasur. Dakor, domethënë të tjerëve kur i thua dhe në fillim thanë si do ta bësh ti e ke hundën e mirë. Kjo ka qenë hunda që un kam pasur në fillim, kishte një periudhë që thjesht ngjante më e vogël në një koherencë një vit, pastaj u kthye në gjendjen e mëparshme. Ka shumë më e vogël, nuk është e madhe. Ke ndërmend ta vetë të kushtet të rritur. Absolutisht. Ke ndërmend ta prekë në Shqipëri, nëse e prek dhe gjeni, do bëj patjetër që jashtë. Okay. Do kishe thënë ti tek partnerit yt që patjetër do të bësh diçka. Unë mendoj që jam shumë okay. Dhe partneri nuk ka çfarë të thotë. Dhe përkundrazi kur unë i them her pas here që dua t'i bëj një trajtim, ja pashaj një plazma nga këto gjëra. Më thotë je shumë mirë. Mos bëj gjë. I them unë po çketi më se janë lekët e mia çdo. Dhe thotë jo, thotë do t'jap dy fishin vetëm mos ik mu marr me këto gjëra ku më vjen thotë frikë. Ka frikë. E vrarë në fëtyre që më shuar. Ja, paska shumë bujtë mirë. Ja, paska shumë bujtë mirë.